Njëherë profeti ynë sallallahu alaihi wasallam i porosit shokët e tij, i urdhëron shokët e tij që t'jepnin për hir të Allahut të lartësuar. Dhe qëlloi që këtë rast Omeri kishte pasuri. Dhe mendon, thot, këtë herë do t'ja kaloj Ebu Bekrit. Dhe merr gjysmën e pasurisë e çon tek profeti alayhis salam. Profeti alayhis salam e pyet Omerin, pra çfarë i kishte lënë familjarëve? Tha, i kom lënë edhe një herë sa kjo, pra gjysmën e pasurisë e kishte sjell. Ndërsa kur pyeti Ebu Bekrin, i cili kishte sjell gjithë pasurinë e tij, çfarë u ke lënë familjarëve? Tha, i kom lënë Allah dhe dërgumin e tij. Omeri, Zoti qoftë i kënaqur prej tij. Çfarë tha? Tha, këtij nuk ja kaloj në asgjë. Subhanallah. Shokët e profetit alayhis salam garonin për punë të mira. Garonin për vepra të mira. Dhe Zoti i gjithësisë ashtu na do edhe ne, që të jemi garues për punë të mira. Was-sabiqun as-sabiqun ulaika al-muqarrabun. Të parët, të cilët prinë në besim, të parët do të jenë ata që prinë për xhenet. Ata do të jenë pranë Allahut të lartësuar. Xhenet. Vllai, motra ime, ne jemi në muajin e Ramazanit. Muaj ku duhet me garu për punë të mira. Namaz, sadaka, lexim Kur'ani, lutje, dhikr, përmendja Allahut të lartësuar, e lut Zotin e gjithësisë që të na bëj garues në punë të mira. Amin.